Qullniku i tushemishtit, një recetë e vjetër. Veriu ka flin, këtu kemi qullniku. Dhe gatuhet me miell gruri, që ne kemi zgjedhur miellin më të mirë Oma. Trana, me djath, me vaj ulliri, me vezë dhe me dhallë. Është mirë që çdo lloj miell që ne gatuajmë duhet ta sitim. Mielli kur e sitim e rrit volumin. Mielli Oma është një miell shumë i mirë. Dalin gjërat shumë të shijshme. Qullniku është një gatim i hershëm, mirë po gjyshet po paksohen dhe rrallë gjen që të bëhet qullniku. Kjo rrahet dhe me mikse, po gjyshet tona e bënin me këtë telin e pengjirit dhe unë me këtë do të pregatis. Hajde, vazhdojmë ta pikim, po ikim në saçi. Saçin e kemi vënë dhe është gati. Këto afërsisht bëhen si petullat e fshira, e rrotullon kështu sa të zejtër sipërfaqen. Tani do marr saçin. Edhe do t'ja vë të piqet. Të vogël e paske këtë kthinën, po që nga shumë interesante. Vazhdoj përsëri me këtë rosnicën. Ky është qullniku që unë e poqa në saç, këtë e kam mësuar nga Vjera. E bëjmë dhe neve nga zona tona, po Vjera time e bënte shumë të mirë. Dhe shtamam e kam bërë si duart e Vjerës time. S'kam parë nuse që ta doj Vjerën kaq shumë. Jo, kemi shkuar mirë. Sa vite ke ndenjur me Vjerën? 32. Në duart time e të djalit vdiq Vjera time. Po cili ishte sekreti i marrëdhënies mirë mes ju të dyjave? Kjo që s'mbani mëri. Ato s'sha ndonjëherë se impulsive e re, ajo nuk mërziqe. Me i bi u lodhe, u bërë kështë tak, ma u zbuqe.